pranimi 896 deri në 2021 kur ke lonat e fundit në Tokyo. Hala, asë një mundës nuk mujtë me makry, me rekordin me thije. Para me, por flasë shtetet e fuqishëm, rusët, amerikanët, kinezët, iranët, ala shansëja. Ta shpytje, pytja është një sportist shqiptar, pa kushte, i diskriminum, pa asë zhën, edhe me majtë atë rekordin. Në moshën 19 vjeqare. Rusët e amerikanët, kush janë ata e?